Përfaqësues të Bashkimit të Demokratik për Integrim Gjegjësisht kandidati për deputet në njësinë zgjedhore numër 6 nga radhët e kësaj partie politike, i shoqëruar nga ish deputetja Shpresa Hadri dhe nga inxhinieri Saka Bazi, në afërsi të zonës së lirë ekonomike në Tetov në një konferencë për shtyp me gazetar, kanë premtuar realizimin e projektit për gazifikimin e rajonit të Pologut. Projekti gazifikimi i zonës së Pologut është një projekt që tani më vetë është pranë fillimit dhe për disa dit ai do të filloj. Ki projekt është pjesë e premtimeve të Bashkimit Demokratik për Integrim, pjesë e përbetimeve të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe është pikë shumë e rëndësishme e përbetimit të barazi ekonomike. Kështu, si që Bashkimit Demokratik për Integrim në kontinuitet ka punuar dhe punon për zhvillim të shqiptarëve dhe rajoneve ku ata jetojnë, edhe këtë projekt ai e shef me një impakt shumë pozitiv në sin aspektin e zhvillimit ekonomik, social dhe mbi të gjitha atë që e ka tanguar gjersot Tetovën në ruajtjen dhe në pastërtin e ambientit jetësor. Ky projekt do të ndikoj në disa rafshe, edhe atë, në rafshin e parë, në krijimin e kushteve më të mira për afaristët dhe sipërmarrësit dhe plasimin e tyre në treg. Dhe gjithsesi, kjo do të ndikoj edhe në ngritjen e punësimit të qytetarëve, në ngritjen e pagave të tyre dhe në zhvillimin ekonomik në përgjithsi. Ky projekt është treg magjistral nivel të Republikës Maqedonisë, ashtu që një krah kalon ka Kumanova e dytë, krahu i dytë, kalon në për Saraj, Tetov, Gostivar, Kërçov, Struk. Në fazën e parë, janë siguru mjetet financiare edhe firmat që janë ekspert për montimin e këtine gazjellësave, edhe kemi nisë veç me punë. Ashtu që vjeshtën e ardhshme, në gazi duhet të rjetë në Tetov. Ndryshe mbrëm lideri i Bashkimit për Integrim Aliameti nga Manastiri ka porositur qytetarët që të bashkohen, sepse vetëm të bashkuar si shqiptar do të arrijmë që të bëhemi të rëndësishëm.